luara. Ok, voli. E mendoj, e kam të njëjtin mendim, po ashtu që viteve të fundit do shta nuk pjo duket edhe me shku të psikologu shtu si tem tabu se marre, edhe po pësej që është një diçka shumë e mirë, që është shtu vedisimit që më i vizitu psikologët. Ok, në regull. Mirjeta? Natyrisht që është shtu besimi dhe është fat që shoqëria jonë po gjenë mënyra të shënditit mendor, mirëmbajtjes së shënditit mendor aty ku dohet. Po ashtu njëjtë mendoj që besimi është shtu viteve të fundit, në krahasim me vitet paraproke, do të thonë në të kohën e tashme i besojnë më shumë profesionistëve, në këtë rast psikologut, sesa që i kanë besu më herë. Shëndet? Sa shkojnë të fizioterapeut, e? Të fizioterapeut. Pa i shkojnë valat. Në fakt... Se në fakt ako të tilë që vinë me marë trajtime psikologjike. Po, shumë mirë është tema sot se sa beson e psikologë në shoqëria kosovare. Pa dyshim që është shtu doza e besimit në rolin e psikologët në psikologun vetë, por që unë mendoj ka nevoj dhe ka hapsirë për ndryshime me qënë se shumë profesionit të ndryshme e luajnë rolin e psikologët. E, kjo është në drejtë. Të janë mendimet e para të tëftuarve për ditën e sotme, nga ky moment mund të telefononi në Viber, të diskutojmë së bashku për temën lidhur me atë se sa besojmë në psikologën. Shoqënia Kosovare, po besoj që Darentina, si gjithmonë, e shpejt ju ndimon me numrat në ekran, plus 33-48-75-76-77. Blerta, trajtimet psikologjike, zgjedhe njerë si marin gjithmonë të psikologu, apo evitojmë psikologun duke tentu në përmjet formave tjera? Natyrisht, përderisa një person merë vendime që të shkon tek psikologu, a i ka me kryu njëre alternativat të tjera. Mirë po, kur ato shkon që nuk janë të besushme dhe nuk janë konfidencial, atër ne zgjedhim një person që ne mundim me u qasta i personi, me u trajtu, edhe realisht tiret në atë profilin e vetë, në mërshqenje me ndëmëtën të shëndirit mendor, edhe tjetës përdeshë natyrisht. Kështë e ma e përshtashme është të shkojmë të këtë psikologo, trajtojmë të kaj, si sa të kryojmë mua abete koti ose të japim i feedbacket të ndryshme. Kështë e po mjë shumë mirë. Pashem profesionistë dhe fajnë njëpë mirë. Definitivisht. Se cili profesionistë dhe ka fushën e vetë edhe uroj që se cili ta krymë punën e vetë me ndirë edhe me konfidencialitet natyrisht, se kjo është pjesa e fundit është shumë e rëndësishme për klientin që shkën të këtë psikologo. Në të gjithë kush që shkon aty dhe që ambetet vetëm besnish. Nëse kina verzionet të... Po, është kjo rizitimin dhe shta deri diku për mi ndo ato përmohet personale që i kanë. Fatke të cishë ndo shta dhe ka përshkrim të atë të saj natyre, sa që dhe kanë ngurimin të kjo pjesa. Ne thema era që po është rritë numri, mi po tani është anë atitër sa mu i mi besu. Se këm një filan rasin ose diska tjilë, kështë në gjashme. Hjort. Blerta, Mirjeta ndo shta...